në mos të përkëshme i kemi vendu kungjat që Liraku i ka shoj tepër shumë, e tash çdo lagje i kërkon. Unë i thëm edhe Zotit Vllahiu se s'ka lagje në Prishtinë e cila nuk i kërkon sot, do me thonë, këto masa blokuse për keret në trotuare. Po ashtu, është interesant me ditë, sepse ka edhe harta, edhe për parkingjet në toksore, edhe për zgjidhjet e trafikut, edhe për reformën e transportit publik përveç blemjes së 51 autobusve, rrugës Nikashe, anketa me 3700 qytetarë që është bo, por po më çuditim pak se... Unë nuk e di, Arbani është në të njëjtën parti me Abdullah Hotin dhe Liraku është në të njëjtën parti me Bleran Stavilecin dhe Ferhat Shalin. Të tre këta kanë votu në mars të këti viti kundër parkingut në toksor të filologjiku. A kanë ndru qëndrim, apo qëllimi ka qenë me bloku Shpenda Ahmetin mos me e bo? Mirë.